Të ejnëtën vajë i lullet djelit është shqitur me 240 dhe në 286% të qmimi të importit. Këtë konfirmojnë të dënat e doganës një dit pas mbylljes e dy depove të madrave në fush Kosovë dhe Graçanic si rjedhoj e aksionit të inspektoratit të tregut dhe policisë. Në vitin 2022, periuda janar shkur dhe një pjesë marsit, në Kosovë janë importuar 3.3 milion litra vaj lullet djeli përpunuar, dhe 1.4 milion litra vaj lule djeli pa përpunuar. Vajrat ushqimore në import kanë varjuar në qmim gjatë vitit nga 1,22 euro 22 cent dhe rinë në 1,25 euro. Kënë institucion tha se vitin e kaluar janë importuar rrëth 17.7 milion litra vaj lule djeli i përpunuar dhe 5 milion litra vaj i pa përpunuar. Vajrat u shqimore në import kanë varjuar në qmem gjatë viti 2021 duke filluar nga 1 euro, 1,1 euro në janar janartë 2021 e ka shënuar rritje në 1,24 euro 24 cent në djetor të viti 2021, derisa taksat që paguan 1 liter vaj në import është të vëshëja reduktuar 8%, derisa vajrat e pa përpunuara nuk paguajnë asë një taks pas i konsideron lënde par për prodhem. Mbrëmin e sëjnëtës, inspektorati i tregut dhe departamenti për përretimin e krimeve ekonomike i policis zhvilluan aksione në disa markete pas rritjes brenda ditës të qmimit të vajit në 3,49 euro e 49 cent. Pas në bylljes e dy depove, u raportua për gjetjen e më shumë se 100.000 litrave vaj pa dokumentacion. 3.29 për një shishe vaj është rritje artificiale, nuk e lejojmë zhvatjen. E kemi shtuar kontrolin e mbikëshyrien dhe do t'i ndëshkojmë ata që manipulojnë e përfitojnë në emër të krizës. Lidhur me aksionin e inspektoratit dhe policis, prokuroria një oftoj sa do të ndërmajrëve prime ligjore ndaj personave për gjegjës dhe organizatave të biznesit. Të premtën po ashtu u raportua për gjetje të malit pa dokumentacion dhe gjoba për mashtrime me produktet të ndryshme si buka, vaji e sheqeri.